Shkencëtarët e NASA-s kanë zbuluar se në një thellësi 20 kilometra planeti Mars mbart ujë. Ky është një zbulim fantastik për shkencëtarët pasi për herë të parë materia gjendet në formë të lëngshme në hapësirë. Më herët ishte evidentuar prani ujë në formë akullaje. Tani zbulimi ngre pikpyetje dhe fton studime më të thelluara për të evidentuar nëse planeti kuq mbart jetë. Prania e materjes ujë në vetvete mbështet mundësinë e ekzistencës së gjallësave. Prezenca e molekulës ujore është thelbësore për të formuar evolucionin e një planeti, thonë shkencëtarët. Ky është rasti për planetin ton Tokë, i cili mbart jetë edhe në mjedise tepër të thella të oqeanit dhe të puseve ujore. Studimet dëshmojnë se në fakt 3 miliard vite më parë, planeti Mars ka qenë mbuluar me lumenj dhe liçene për t'u zëvendësuar më pas me shkretë të tjerë shkëmbore. Shumica e tyre mund të jenë përtharë në hapësirë, pasi Marsi humbi mbulesën atmosferike të tij, thonë shkencëtarët. Rezervuari nëntokësor sipas ekspertëve nëse nxirret në sipërfaqe, mund të mbulojë gjithë planetin me një oqean me thellësi mesatare 1.6 kilometra. Gjetjet janë arritur pas një cikli 4-vjeçar studimesh sismike në planetin Mars, valët e lëshuara nga mbi 1300 tërmete të vrojtuara nga shkencëtarët e NASA-s, vërtetuan për prezencën e lëndës ujore, të fshehur në rruzullin shkëmbor të planetit 225 milion kilometra larg nesh.